A është i pafajshëm sa i mirë të hiri. Në Shqipëri, pas prindërve të ti, vjen i pari një njeri që dëshiron të besoj pafajsinë e sa i mirit. Jam unë. Por, ndryshe nga nëna dhe baba i sa i mirit, unë nuk jam prindi ti. Edhe pse, qyshëse u bëra kryeministër, edhe ti mbirë, e kam pasur në komunikim pak herë në muaj, nësa me Sajmirin si ministri brëndshëm, kam komunikuar edhe disa herë në ditë. Në 8 vite punë Partinë Socialiste në opozitë, ai ishte i riu i parë që hyri në seli pas me, kur sapo isha zgjedhur kryetar. Kishte qënë vullnetarë në fushatën për bashkinë në 2003-shin, u paraqit për mes një e-maili, ku dëshiron dhe të ledzoja disa ide të ti për reformimin e Partisë Socialiste. E nisi rrugën e karierës si koordinator i një rrjeti vullnetarësh që ndërtoi vetë nga hiqi. Pastaj u bë ai zëdhënësi i ri i partisë me një dras zez mbi cilën shkruante me shkumës para kamerave faktet kompromentuese të korrupsionit qeveritar. I ngjiti shkallët një nga një, me ambicet fort dhe vullnet të veçantë. Për meritat e tij në punë, u zgjodh edhe ministër i brendshëm. I dhash gjithë besimin dhe të gjithë mbështetjen time, njësoj si të tjerëve në fakt, por si që kërkoj dhe të regoj koha, në detyrën shumë të vështirë që mori, ati ju deshën që të dyja më shumë se gjithë tjerëve.